și a anës mundsohet nga Ciao Berto, Franke, Eurolab, Ui Alkaline. Bune, si galun, gërhar deci. Prej shkodrit, i bi veglis qylit. Të zotin, më shumë rrëvazën mirëm. Allah, Allah. Oh, oh, oh. Tanë shkodrë, rrini e vëzhdoni. Qa thua në i gjanë? Por rësia të lutëm këtë tavolina një. Prenderëm lopën, edhe vinë. Do? Hes tjetës, shumë e bjetë. Më falë. Dhe pas e kam. Jam inspiru nga kjo klima e Prishtines. Ha! I korb! Ha! Edhe kështë gjithë kohës. Duke gjithë nota kja to fjallë. Përshëndetje shikues, përshëndetje krejt juve, ka do që përna ndisni të momente, Kosovë e diaspor, pas ka marrë mali me punu, pas ka marrë mali për juve shikues, mali për me realizu super intervista, dhe mas shumë të për me ju sjell, super receta. Krejt fillim, para se me vazhdu, Ciao Berto Franke, faleminderit që jeni edhe këtë sezon me Shijen e Anës, kemi ndryshu edhe ambient, po edhe kuzhin, kështu ku ka ma mirë e ma bukur, veç në Ciao Berto. Me teknikën më të mirë, Frankën, Eurolab shikues, faleminderit Eurolab që je edhe këtë sezon me neve, me super produktet më të mira italiane në treg, dhe uji Alkaline, uji më i mirë vendor me pehan më të lartë, që e ka prej 9, edhe më ka të erëfyti, ala pa janë njësë emisioni, me zisë po pres me fi uj. Kom emocione sot shikues, gjithë ditën kom qenë stres, jo vetëm gjithë ditën sot në stres, po kom qenë në stres tash e këto ditë, sepse kur ndrohet ambiente, kur është kuzhina e ri, kur është një kaos i ri dhe një fotele e ri, duket kinëse po fillon prej fillimit, a kretën të shëna e bre normal, jo anë, qëpar stresit, të tonë këto intervista e ki botash, po bre, po, po, vendiri, edhe dhe i sa të mësomi, si me kuadrot, si me vendin, por kam shumë emocione sepse këtë sezon, si sezonat e kalume, edhe këtë sezon nga presin super, super, super tëftuar e super receta. Faleminderit Under Atelier Hair, faleminderit Drenic për flokët, i kemi qarave shpejt e shpejt, dhe Mirjeta Zeka për këtë super grim, që po dukem shumë elegante, në këtë kuzhin elegante, s'kish pas ndryshe, qysh me ishku edhe veshja e sodit, po edhe dukja ime. Kë kemi sot tëftuar? S'po e vëzbulej me njëherë, po se mi morën sytë këto lullë,
po du për lulet, me falenderu meritën që është super kreative, që i ka dhe në jetë vendit ton, shpis ton, me lulet në gjdo cep. Unë gjithmonë kam thënë, lulet janë jetë dhe lulet nuk mungojnë të shia e anës. Iftuari receta. Ama e mirë receta, iftuari. Valla pa qenë iftuari e mirë, sështë asë receta e mirë. Do t'u azbuloj me një herë edhe të ftuarin. Më besoni që s'po di kah me Janisa, nga t'Janis e t'flasë për këtë të ftuar. Për këtë mysafir, për këtë artist që unë e vlerësoj dhe respektoj shumë. Nuk është hera e parë që za intervistoj sot, e kam intervistu edhe dy herë më herët, por kanë qenë shije krejt tjera të intervistës. Sot do t'a kem në kuzhinën time, do t'gatuaj nga duart e mija dhe ai do t'provoj recetën time. Bëhet fjallë për aktorin, humoristin, piktorin, edhe fotografin e botës e egër, babajn e bashortin, njerion pozitiv që na mbush me të qeshura e që na ka knaq gjithë këto vite e vazhdan, që do mos kohën e fundit në Instagram me disa video shumë kreative, që na ka shkri dhe na qyshtojmë na i kanë dhejtë shumë ato video. Bëhet fjallë për aktorin Florian Binaj, a i sot na vjen direkt nga Tirana, drejt të këshia e anës, për të ngrën, që ka me hangër? Buk e djath, speca e domate. Po më nëni qërë që ako, po është e vërtet, se përse i thash, Florian, cili është ushqimi ju ti preferuar? Ta unë vdes ta për specin, unë vdes për djathin, në regull, i thash, e di qka kome të pregadit. Sot, për Flore, Flori po i than, për Lalin Floriana, sa i tirë Lali, Lali, si e Lali, Mirje Lali, Mirjam Lali. Për Lalin, sot kam pregadit një recetë hiq më shumë e hiq më pak se 2 minuta na merë kohë. Kemi djath, speca, domate, kemi salc domateve, kemi gjall, vajulliri, etjer, 2 minuta pun këto, 20 minuta në furë prej 200 gradë, gishtat kam i hangëra, o aje dhe gishtat, aje ka thonë, unë e di tha një gjitha që pjatën tha, ko me ta pastru dhe me kësha shumë kam i hangër, po aje nuk e ka i din që dhe pa gishtat kam i ngele. Dhe, falë për Florianin, Lali Florian, pas dere, po shkojmë po e hapim derën mos nga presë nga ka ardhë nga Tirana. Na lift, bre! Njësë të na erdhe! Njësë të gjitha, falim derit për ftesën. Falim derit që ke bërë kilometra të na vish. Êshtë kënesi gjitha. Ik! Qa herë, mirë, dali. Qa po ta me mandja? Qa kemi pregatit? Nuk e di, po është shu. Po kriot, po hapet vëndi parkimit. Apo hapet. Peshk nuk është. E sigurt? Po, asë mish i kuq nuk është, po s'pët ka zhe, ja zvanë me po. Oke. Ja zvanë, olio, olio. Oke. Do agjirojmë, sa do agjirojmë? Sa ku ki qef? Gati është. Gati është? Kjo arë mu në ko. E po mi. Mise, na erdhe të këshia e anës. Mise, gjitha po e zbërte që i komë që nëse po... Po sin shpe. Po sin shpe. Po, po sin shpe, sin shpe. Po ta vendosë këto këtu, kam s'ku që pak buk, sepse du t'ma vjen nga furra, jo. Ndështa nuk e dëmton këto, po me që se kom provu ma herët, mos t'na thehet. Mos t'na e thek edhe këto? A, jo, jo. A jemi gati shikuese, do shkojmë drejt në fur. Ja, pra, 1, 2, 3, ja. O, bo, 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 bo. O, shfar edhe, inhalim, marir. O, bo, bo, bo. Që po ta mërmendit, qka ka aty? Nuk di qa ka, po di që pas disa minuta është nuk do jetë me aty. Nuk do jetë. Shlero, si në shpion e po ta sjell tani. S'ke për t'a lasë o do t'pjatë? Ja, je, perfekt.
Ai. Mos të digjemi. Mundem? Mundesha më ta sile një pirun, jara? Shpiru me të gjyre. Qara veshë? Haj, gjyve, gjyve dhe. Po sile dhe salveta, a? Ja. Po ke ma... A në që... Ka rovaj se ka dal nga pura. Frye, frye. Qara. Leti, du t'hapesh restoran. Ashtë gjerali s'ke provu, a zja, qara. Leti, po. Qara. Vje kolesterol, ku je? Hajnë, provaj. Shumë shënduar. Po, të buftë mirë ty, e që mere djatën, lale mene. E mëzi, provo djatën, kemi djatë të përzira, është gjysë lopë, gjysë dhije. Prenderem lopën, edhe vinë, ki lanë të njët pa ushqyj, ki e morën me, bom djatë. Ishe vështirë, kjo? Shumë e letë. Kemi gjantë, kemi djatë, specë, domate, kemi qep të kuqe për shije, kemi një thel pudër, pak salcë domates, thashtë ta bëjmë të lëngshme, dhe si për ka pas, dhe ta frye, frye, a ta prove edhe nga bërë? Hajë shumë të shpak. Do më prye budhët, dhe i fut, dhe i budhët. Do më thonë gjithë ke bërë budhët, jo, kam ngrën fërgesi. Po gjërat e mija duhet ngrën sa e ngrota. Po, e vërtet, vëlla. Hajë qëmë që a kemi bërë, sepse për e të pare kam bërë kësot. Edhe përveç domatës të freskët, tash kemi edhe salcë pomodoro, të mbët me lëmë. Mos pakaj shumë i lale, se përdojsh nërshë. Qështë në këtë pak? Si ka ndiku qepa e kuqe, e pëshumë shije dhe hudra. Wow! Gati-gati të kalon edhe domatën, si shije. Wow! Kemi edhe një specë pikantë, zdi a hanë të pikantë, djekës? E hanë lale. E hanë lale, hajë lale, i bëllë fëtë mirë, shikus nga bëllë fëmirë. E, nuk ju thejmë i do të bërëm, se nuk është shumë e mirë për t'ja u dhëmë. Edhe djathi gjithë. Wow. Për këtë qepa njërë. Shumë e mirë. Ajë se për më duke të vetja si në odë. Me këtë drasë në këtu. Sa da vim qimin se gëzuar. Sa e këshëm, hajë, sa e këshëm. Si pjatë. A da shive 4-5 veta mund të hangë këtu. Po. Se është me loj para gjele. Duke qënë që është për 4-5 veta, e kësha vu 12 e O, zot, u kry. Edhe 15. Kur ta hap restoran, ja, 12. A? 12. Me speca vendore. Për mishë 12. Wow. Kam sinqerisht. Nuk e prita. Mendoj këtë punë në restoratit. E kam mendu, po kushton pak. E ti? E. Por ti mund t'a bëj shumë. Do t'a bëj. Nuk du t'a lë. Do t'a bëj, e kam në plan. Sjeli uj. Kemi uj, nuk dija kepi ndajher uj në kanace. Kështë herë parë. Êshtë alkaline, është uj vendor me pehanë më të lartë prej 9. E ka 9 pehashin? E ka. I vetëmi uj vendor që e ka, yes. Po, e që më ka duke interesant, kërë kam hapë për herë parë kanacen, s'ka spërkat, edhe se s'ka dzidza. Po. Edhe shumë mirë dhe për ambientit, se plastika mbas 800 vjetë është tretët, kurse këta e reciklonë. Përdojë prapë. Boftë mirë. Gjalli kjo qepa. I ka dhe nëjë shumë lezet. Sa që për 4 metë shkurt. Për shahë Valentinë. Edhe e kuqër. Nuk do bëj buqet me lullë, po buqet me qepë. Wow, dhe mu më pëlqeju shumë. Nuk e prita, se dhe të thash është hera e parë që e gatova sot. Sepse kam shikues edhe shëqëria që më shkrujnë edhe thëjnë Kur i gatun që ato receta, a bom prova në shpikë, më thëmë krejt për herë të partë e shianës. Që që po edukoj edhe vetën me receta, Flore. Janë ca shije, që është e kotë me pas gramaturën. Me syje matë në mirë, sa do. Bravo. Wow. I'm in love, u se qepa. Ndo është ta po takua njëri më brapa do qaj, sepse ka është masë shumë, po është aqë, shkon aqë shumë. Shumë e mirë, sa palidhjër që kusë me i lafdru recetën time, po hajë që ka kur që për lafdru. Du t'i vëndë një emër, se qëmimin e vëmë. Du t'i vëndë një emër. Hajde. Gjam pak si Fergesë, më dhënë është në familje në Fergesë, për shku shverja dytë.
Nuk ngjan shumë. Çu çka kishim lënë Andre? Unë thashë ku do të bëjmë një gjatë në furr, gjatë në furr me perime nuk i shkon. Ha. Çep shkep. Se çep çep edhe shkep se çkep buzët i bëj. Ama shumë pas ka hapshje. Wow. Edhe djathit ka qenë shumë i mirë. Të thashë kemi të përzier. Edhe vaj ullirit. Kemi gjalpën edhe dy llojet specave. Edhe çati çati të them, kemi piperin e zi etj etj, domate me salcë domate. Tash, si të shikuhet se çfarë na shon këto momente, mund ta bëjnë edhe pa salcë domates, po unë me qëllim më mirë e keni të vendosni edhe pak salcë domates, sepse e bën më të langshme. E bën më të langshme sepse kemi vetëm një domate. Realist, me këtë do haj fort buke. Ha ha, por ti e kom skuqe. Për katër veta është shumë shumë mirë. Unë mendoj, po. Edhe një çikse të zhurmë shumë. Ah, qështë s'kom t'i sujuk, uf që ka mërë manë t'i më bënë. Do t'a bëjmë edhe me sujukun. Lëmë nga goja qunave. Jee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 e
Quna, hajde kapi një një. Po një me, hajde një. Në s'kini turp. Po që për ju thirë Flore, hajde. A do në tja në gjymë në? Të da, në gjymë Flore. Në që? Flore për në gjymë. Hajde Flore. Hajde Flore. Hajde Lali, se kjoj Lali, Lali. Hajde Lali. Por o si atë ludhëm këtë tavolina një? Bëf mirë. Hajde provej, po du me ta dëgju zonin, ta shra agimin, apo të pëlqen, apo nga bën rafsh. Hani, hani, ta marrë telefonin, one. Tavolina 2. Duket se fillova pun kamarierën në restoran video. Ja, ja, se mora telefonin. Hajde, ha. Te s'e shpesh, s'e lëse shpesh. Ja, vlen, ja, vlen. Ai, ai, ai. Haj kishe jenë reklama dhe po e shet të recet. Haj, si do e hasht tani këto momente, për shembull. Ja, shikuj se të na shohin. Po, dashur miq, harrojni dietat. Nuk vlen, nuk ka kuptim dieta me dieta. Dieta ka lezet me gjëra të shishme, me gjëra të mira që ti e ha dhe të zë gjumin vetëm. Shia anës. Shia qepës, shia djallë, shia... Do ndrëmë zanatë në duket. Edhe një për qoni tjetër. Hajde, qoni. Lëre kapre, lëre. Kape, kape. O, të bufë të mirë, bre. Në fakt, në për program, he? Po bërë me kokë kamermanë. Sidë mos në programit e ngatimit. Jam shumë i bindur që ata kameramanët e shkat i dëllën nga goja ku shofin gjitha të gatime. Ama të une kam fatë se të une hojnë. Edhe të ne me të vërtit latë pjata, Flore. Të ne me të vërtit latë edhe vjen mirë edhe i falendroj krejtë shikusit që kanë besu në mu sepse kë projekt ka fillu nga Instagrami. Në gjirja fotografi tradicionale, ti duesh me bo liber, ti duesh me bo emision, të të të. Se kisha atë budzimit. Po sa mirë që t'jatën dhe këshillat mirë, se zakonisht në brejtë sociale t'japin bëndë edhe si me... A vëshe? Kur se haroj? 17 prill, dhe më dhënë 2022 kemi qenë transmitim, disa ditë merë kur kemi filmu, unë halonë ku qaj besu recita parë ka qenë tiramisu. Së më qaj besu që unë për dalë dhe për i drejzohen popullit, sot dhe të pregaditim të desert italian tiramisu, dhe qysh, do të shumë budzim, kaq. Do të shumë budzim për gjithë shka, edhe njeri ju do të mos me u frigu. Do të mos me u frigu, sepse gjithë shka njët është e mundur kur punojmë. Edhe duhet me provu shumë gjonën për me kuptu që nga përqep, që nga bëndjemi mirë. E vërtet, kjo si buk ma i varë, po duke. Do? Hes tjetës, shumë në bjëmë. Më falë. Këto të paketojnë atë që bëndë. Ma fut një qese, të paketojnë. Shikues i ku buka, ja. Vete ke fajnë. Vete ke fajnë, po dhe. Shumë bërë. Wow. Unë me dova si kjo s'ka me na dojnë, po me të vërtit qenë ka për më shumë persona. Super. Këto periojnë ashtu se po duke të bukur, a ne? Ne. Sili. A të pëlqeu? Ishte... Vjenë shumë mirë se t'ka pëlqeu. Në më thënë, 2 minutë e rë do lija dhe bakshishë.
Me gjithë po pras me që restoran që kus. Ta shë do në dojë limite, di qka me rëndësi. Nuk mund të nashujoj ushqime, në qofë se s'kemi flajt mirë. Shikues, javë më parë, ka bo ndërshta mbi... Gati 2 muaj vëllaj pas ka bo, është hapë në Prishtinë një hotel që është zinxhi, do t'i lexoj pasaj disa rreshta për këtë hotel, bëhet fjalë për Mercure Prishtina City Hotel që është hapë. Gjumin që Rjane e ka bë aty, ta kemi rezervu një suite, tani nuk di sa t'ka pëlqy, që shka qenë gjume, unë jam mundu, tash i shala i ke pas 2 zgjedhjet jastëkave, a ki pa ka hotela ku... Ta jepi shumë, një kështu, a vetë. Jam përqe shumë fakti që ishte i ri, duke që ishte i ri, duke që ishte dhe ndryshe, në qka vërdal, po mbi gjitha jam i lundu që vura zilën, se ishte aqera aqën, dhe isha zgju. Dhe të në ku është kjo flori, pëse sërë kjo flori? Sinqerisht ishte shumë mirë. Po vjen shumë mirë që ke bo gjumën e mirë. E shikues po du disa areshta për këtë hotel me i ledzun shpejtësi, Mercure Prishtina City ka shënuar një ngjarje historike për industrinë e mikpritjes në Kosovë, si prona e parë e grupit Accor në këtë vend. Accor është një lider botëror në sektorin e mikpritjes, duke ofruar eksperienca të shumta në më shumë se 110 vende të botës me një gam prej 5400 hoteli. Është bëjë shumë, a? Shumë. Wow! Pastaj vazhdojmë, duke kombinuar dizajnin tradicional kulturore bashkohor me frymën vendase dhe objekteve moderne i vendosur në një pozicion strategjik, është në një kryq të Prishtinës që as kolona, atë kapi kolona, se erdhe me taksi, kishte kolon kur erdhe o jo? Kishte pak, po... Kishte pak, e, po Prishtina... Ishte orari. Ishte orari. 75 dhomaj posedon shikues, një risi që ti ende nuk e di, sepse Florin do ta kemi edhe sot, ka me bu edhe një natë ka me bujtë në Prishtinë, e kemi shefi në këto hotel Turqeli for Internationally. Kam hangër ca pjata dhe kom dash me i siel desertet me ardhë vetë pikrisht shefi. E din që kam tha Florin shikuje, se pyta e thash, a të pëlqenë në mbëlsira, ca i ka posë me fasu me mbëlsirë, këtë tha, kam baklavan që nga 2020, ta së më ka shqë, që është e mundrë që nuk janë në mbëlsira atë? Dikur ka pas ngrënë shumë, po nuk e di që ndodhe me trupit tim që erdi një moment që edhe kafe me pia pa sheqer edhe nuk e doja fare asë i gjithë të mëndë. Në gjithë gjë, ma di edhe ke buka në njerë e daloj që ka shumë sheqer dhe nuk e hadot. A rështë që e vetë i omëll? Doshtë. Pa doshtë, a thani ti je, mos të ishe, s'kishë ndoshtë shikus. Qërë edhe kjo është një plus, unë e them. Momentin që shikuesi nuk të don, ajo të regon që t'ka humbë sheqeri. Kështu që ti vazhdon t'a kesh dozën e sheqerit. Shumë falim dhe për kontinu. Jo, është e vërtet realitet. E kom një pytje, aso e i mirë kuzhinë, sepse këtë doja të t'pyesja më herët, a dirë me gatu, a i gatu në fëmive, gruja, kona i recit preferuar nga ti? Më thënë drejtën, nuk jam gatuës i mirë, ato pak gjera që bëj, bëj mirë. Hajde, qka bëj mirë? Ate, unë përpichim përdor fantazin ke, ke gatimi, për shumë kur bëjt sa omleta, fut sa, sa gjera, si e shof që ka frigorifer, herë më shumë këtë, herë më shumë atë, bëjt sa sandwiche me salmon, okay, interesant. Që e kam shpik vetë, salmon, avokado, tre lloj djathrash, vaj liri, rigon, dhe i pjek furë, dhe kërë e kam bërë herë parë familjes, kam gjenë gjithë, ku e ke parë këtë? Po aq, nuk di më shumë. Okay. Veze zjerë, veze skuqër, salqiqe, këto... Cilën recet gruaja e bënë më smire dhe më skeqe? Gruaja ime është, unë kam fatin e them të që ditë gatuaj shumë mirë çdo gjë. Bravo. Edhe është një plus e zakonisht shumë i madhë në shtëpi, kur gruaja ditë gatuaj, shumë mirë se burri. Qka të përqejmë shumë se ajo? Mu përqejmë çdo gjë përveç bamjeve që nuk i ha. Nuk i ha në bamje. Çdo gjë tjetër nuk kam naze. Mm-hmm. Përqejmë shumë pasta. Uff. A din sa shpash bëjnë emision? Ka njerë të më garantë që kusën kjo së pëdim veç makarona, më të remo. Jo, ja, shumë mirë dhe. I dashuroj. Nuk ka... Ka një arsye pse mbas mira vjetësh italianët vazhdojnë i bëjnë, janë bërë famshëm në gjithë botën, se janë shumë mira. Edhe produktet e stilit, sidomos verës, domatia, djathi, më së shumti baxha, nuk produktet e qumshit janë gjithmonë të pranishme. Për çfarë të shikues, ju thash krejt në fillim, pa ardhur Florianit që ai ka thënë që ai vdes pas djathit edhe specit, edhe domatës. Dhe për këtë arsye erdhi kjo recetë se dikush thotë, ej, çai pas ka pregadit kur gjë hiç. Është shumë e mirë, vetëm unë do të thoja kush tualet këtu tash i the. Tash tualetin e kemi, do të më shku drejt. Mm-hmm.
Djathas, djathas, majtas, majtas, djathas, majtas, djathas, drejt, majtas. Djathas, gjasht majtas. Më qashtë të dikë. Edhe katër drejta. Edhe katër drejta. Erda, u vono. Hajde, u kry. Shikues, mos haroni, pëlqeni faqen ton në Facebook, Instagram dhe YouTube. Jemi live në këto momente, krejt ju që sa po jeni zgju. Emisionin e keni live në YouTube, subscribe të këshia, anës follow, like, follow, Instagram, Facebook, etjer, etjer. Sot pra kemi pregatit një super recet, një taf, një loj paragjele me djathna. Kemi dy loj të djathrave, kemi një të përzier dhe një të fort, kemi domate, speca, jemi shkris ka ngel buk këtu, po adin qka, po shkoj që atë ndullap, se kom halo buk, edhe pa e rishk. Pe marrë një co buk. Se jem, sot jemi zhu und. Edhe për kolegët e me këtu. Besat nga vjen Flori. Nga, hajtë edhe një co bulla që të nga del. Nga tualit të vjen 3, 4, hajtë, krejt ka një co. Shikues, pas këso epizode kemi edhe 21 tjera, edhe 21 tëftuar, 21 receta. Ju ka marrë mali për dikar në shuani në faqe tona, dhe do të mundohme që tua realizojmë ëndrën, idenë, o zotë, fryë, fryë. Që bëne, si ka lënë? Mirë te, kush jetë? Unë më bëne Allah, se më hikë vajtë buzi, e thosh, ku me prit, arla i tu. Gerhard Deci. Prej Shkodrit. Po? Më për vinë të ere mirë që më Shkodrë, që është kjo erë mërë, që është kjo, po qeku qeka, mëj të marshët, Allah, se mëj, mëj. Unë jam muzikant. Po? I bi veglis qyllit. Qyllit. Po, marroj për qyll. Ha? Po. Allah i dhe. Po. Ju jeni Ana. Ana, po. Ana. Ana. Gjatë pana. Aha. O, zët. Allah, Allah. Në të apin i salvet. Kështë për unë e më rëtë. Nuk ka se lëpimja. Nuk dëmë. Nuk dërë? Nuk ka se lëpimja gishave, më i da marroj. Ajo, që është lëpi e ngisht e? Ja, kush e pas ka bo këte? Unë e këm bo. Minë që se vazhdova, se thashtë dhe e kisha marrë për gru. Shko mundë që. A po? Zagoni që këtë të te bukra s'din me bazë, ja. Ja, që ka që dyre. Top zotin më shumë rrëvazën mjem. Allah, Allah. Oh. Ta në Shkodra. Rrini, vazhdoni. Allah, Allah. Allahile, qështë edhe? Qa thua një gjana? Si të kërën? Mirë. Se më duke që erlë autobuzin. Po? A banë me në këthy me post? Banë. Banë. Te dhe hongre, mërë edhe qëtore së dhe, në? Po, falim e. Ej, bashkë, së ashtu. Po, edhe të istoli këtë ka shumë i mirë. Po, shumë, ju zbanë, se musafirin e kena në këto. Mos nuk ka vene në autobuz, Allah. Ani, rënkom të, që soj fort o gjumashko. Jam. Me thonë atë që ashtë, jam. Flok pas ke ma shumë se one për hajt. E, mbinë, aty ku s'duhet. Qa me bo? Kujti duhet e kujti mbinë. Mirë pra, se më dhëtë se Erl. Erl, hajtë. Erl. Jam të shku. Shku? Lumë që ndurët. Pras prap. Po. Hajt. Falë zonë. Tonë, hajt. Allah, Allah, që s'ka shiku sa. S'ka me alkalajnë shikuet. Ishe qik larkë, lali, po. Hej, unë thash mu, mbese thash, a e bonem 6 djathas, 7 majtas ishte? Po. He? Po. Ku është në 12 euro që? A hangre? A harove? Jo, më kishë ngellit që? Jo, më pashtë qike kur zho heca jo, hangrët e lava u kry, koha për kafe, edhe lafe. Ishtë haqe mirë lëllit se thash kishë ngellit dhe i qikë. Ja, tu ka duk po ti u vënove, po në marrë. Po marrë një mandarin. E, provoj e? Ja, dush me provu. Ti s'ko ke normal. Këshu i qajmë gjithmonë mandarin. Wow, se pas nga pa këtë gjë. Qikuj sot ikon pri mandarinat, shpesh dëshprona pri mandarinave në Prishtin, po këto mandarinat si me të njofë, shumë si me pas ditë që kime arte. Provoje, kime u kësi fëmini. E dhe shia e, uhy. Janë dy lojë, më fakt. Bëftë mira. Mandarina dhe klementina.
Nuk e di, deri vonë kam mësuar që janë dy lloje mandarinash. Aha. Mandarina dhe clementina. Mandarina, clementina, s'pas na dëgjua asnjëherë. Që ne e bënë për borsë. Të është edhe kafe për t'ju dhënë kapakun. E, po masi the ti nuk e han desertit, që e desert e vitamina, ako ma mirë se pëmët. Ka njerës që përna shojnë shikuesit, që nuk han kur pëm dhe perime, si do mos pëm, unë e vdes, unë e smuj me t'lejt, ma angrë pëm. Në fakt, ka guzhinë në përbot që gatuan rënjët, se rënjët kanë më shumë vlera ushqyese, dhe se e qonë lartë ke fruti, kanë më shumë rënjë, po nuk ka si pema, sheqer bio. E, s'pas na po, kësi të shëru me të mandarinës, shikus, ja. Sa, ke, a përshë qëfar artisti e të, ja, qërë. A më kështë, qërë e bërë. Instalacion, është instalacion. Këte e bërëm kur ishim të vegjel, dhe s'kishim shumë mandarina, se i ruanim për miqët që do na vinim për vizit për vitri, e hani mandarina, edhe linim prapë kështu. Wow, s'pas na po. Mami dhe babi të kujtonte që është akoma aty si kokër. Instalacion. Artistik. Do pim kafe tani? Pim direkt kafe. Çfarë kafe pim ti kemi? Latte macchiato, kemi espresso nga Illy kafe, kemi macchiato. Espresso, espresso. Okej. Okay. Tani është momenti, po na shohin shikuesit, për me e mësu këtë recetë. Unë kom thonë ma herët, kjo recetë i ka 2 minuta pun këtu dhe 20 minuta pjekje. Si, me cilën kamerë? Ja, me atë kamera, me cilën kamerë? Me këtë kamerë. Si do t'ju thua shikuesve në këto momente? Ta gatuajnë këtë recetë apo mos ta gatuajnë, sot është ditë e diellë, një easy Sunday brunch, një paragjelle lehtë e shëndetshme. Unë do i thoja gjithë shikuesve që ta gatuajnë ta hanë njërë vetë, ta gatuajnë ta hanë njërë vetë, pastaj ta gatuajnë të japin njerëzve që duan. Dhe pastaj njerëzve që duan të japin edhe recetën, të ta tregojnë, që dha ata të japin njerëzve të tjerë që duan. Sepse ushqimi është në fund ditës dashuri, pra unë. Është vërtet. Dhuron dashuri. Është vërtet. Shumë faleminderit. Tani, do ulemi atje. Ike. Mos ndroni kanalin, kthehemi shumë shpejt se halo kur gjë s'kemi fol. Tani shikues është momenti për recetën tonë, recetë që merr kohë vetëm 2 minuta këtu dhe 15 deri 20 minuta në furrë në 200 gradë Celsius. Hajta, cila tjetë receta e parë? Receta e parë është cila tjetë, ju përshtatë atë fëtuarit, që ta vdes pas djatit, vdes pas pecit. Kështu që, do të bëj djatë në furë, a? Qovë djatë, feta, që fa dhe loj djatit barë që keni në shpirë? Bënë edhe të dhisë edhe të lopës, unë kam gjithë të përzirë, sepse më pëlqen shumë. Këtu kam gri një domate, kemi dy loje të specit, spes të kuqë, që është pa djeks dhe i gjelbërti i djeks, ashtë ja bëj pak ma pikante recetën të ftuarit. Kemi gjysë shepe të kuqe, sepse e për shumë shije, kemi një thelb hudër, kemi salcën pomodoro nga Qirio, kemi edhe dy llojet të djathrave, si që thash më herët, të bardhin që është i përzier dhe të fortin, si dhe kemi gjelpën. Pra, na nevojitet një tavë e tillë, mund të jetë edhe metalike, çfarë lloj që keni në shtëpi. Fillimisht do të marrim gjalpën, 3-4 copa të vogla gjalp. Qështë? Tani do të marrim djathin, ja, do të marrim kështë në copë dhe do të grimcoj me dorë, ja. Ja, e vendosëm djathin, tani ta ekim dorëzën, e ta vënojmë unazën. Vendosim qepën e grirë, pra thash që kemi gjysë qepe të vogël të grirë. Shkojmë me specat, kemi 25 të kushtë pra të gjelbër. Ja, kështu. Marinoj me piper të zi. Dhe të marim pak kryp, si gjithë një kryp deti. Do të vendosim një domate, thelbin e hudrës, që i kemi grimcu ma herët, pra një thelb hudër. Një. Dhe tani si për domate, do të shkoj me salc 100% pomodoro, e kemi më të mirën italiane nga Qirio. Ja, do të ambushim si për faqën kështu, e cila do të në ndihmoj që kjo paragjet, përse nuk është drejt kjo, paragjet të jetë ende më e langshme, që kur ta vendosim bukën, do të zhytet që unë thash i ftuari ka me angër dhe gishta, të thëtë. Ja.
me një lu. Ta. Tavën po thuaj se e kemi gati, por krejt në fund do ta mbushim me djath të fort, jo me kashkaval, sepse kashkaval i bëhet sa kës, e veçta kjo shkrihet, zhduket, ja, do ta mbuloj mirë e mirë si përfaqe, ja, kështu. Jemi gati me djathin dhe krejt për fund. Përsëri pak piper të zi, pak vaj ulliri dhe pusim në furrë për 200 gradë Celsius në 15 minuta. 15-20 minuta. Dhe krejt për fund, edhe pak piper të zi për shije. Dhe djathin e kemi gati, jo djathin, djathrat i kemi gati, ja. 20 minuta, 200 gradë Celsius, keni me u shkri. Plaka është përjetit po nxehet, era ka fillu me ardhë fantastike në kuzhinë. Kemi bukë të tostit, dhe duket më bukur, që do t'i skuqim në fërtere. Si gjithë një, do t'i prejmë në forë jo të drejtë, ja kështo, që t'kemi bukë më estetike, po thema, për të ftuarit, për juve që keni mysafir në shpe. Dhe fërterën do ta marrim tani. Lloji i fërterës që ta marrim është i skarës. Sepse kur të skuqet buka, do të ngelin vijat që do të na zbukuroj bukën ende më shumë. Ja. Ja, pra, shikues, buka veç ka fillu me u reshka, me u skuq, po duket shumë e bukur. Ja, pra, do t'i vendosim te kjo drosa. Nxet. Ta ndalim, e ndalim. Ja, të dy anët të kështu. Espresso. O, oh, tash të nxen kuadri. Ska bukë. Të bëftë të mira. Faleminderit. E kemi nga ju i thënë Ili. Na thënë Ili Cafe. Masi buket mirë duhet një kafe mirë. Fal për espresso. Sa espresso në ditë pim Flori? Pa shumë intereson. Tre. Tre? Je fry valla, sa me të bërë. Ishte shumë mirë, nuk e di si i kuaj shpejt. Nuk e di pëse mu fiksu që kishe ngell dhe i qik, dhe me zi për prisjet vira nga banjë. Futesh në YouTube dhe e mëson pastaj recetën, dhe ta befasosh familjen, pse jo? Shumë e lehtë, 2 minuta punë të thash.
do të bëj këto gatime të shpejta kështu ka shikur. Tak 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 tak. Mirë se na erdhe edhe një herë. Mirë se gjetë. Po të them kështu edhe një herë se tash na kemi bu muhabet, por kujdes kemi bu atje. Ja, tash do bëjmë muhabet. Tash kemi bu muhabet. Kafe dhe llafe. Kafe dhe llafe, knaqësi që të kam të shijonës. Faleminderit që erdhe bona kilometra. Unë di që je shumë i zënë. I thash ma erdhe të shikute që dy herë njëtë kom intervistu, po kjo dhe tjetë një shije kritit të reintervistës. Edhe është shumë i zonë, pra me dy fakultete, a, plus edhe me natyrën e me shtetin, e me... Zdi, unë e thash ma erdhe, të kom boni intro, po do të shosh kur del, kur del emisione. Kështë që shumë e gjumëtur që këtë sezon po e nisim bashkë, të kam prit motje. Dhe kur se kisha mendu që kisha me thonë që pri ushimeve të preferume ke djathen edhe specin, mu ka duk shumë interesant, nuk di pse kom prit diçka tjetër. Çka ke prit më qafsh? O prit që të shak nga deti, a kupton se hani detin shumë, a vede? Ato se si kemi i qef. Ose sushin, se sushin bo shumë enë në Tiranë, unë e them që shhojna na bure këtu, hatë sushin në Tiranë, si me u lind ju me qop stiks me u rita, dhe? Me qysh... është sushin, ne fillum keq. Mm. Me sushin, se fillon të hanim shpejt njësoj si që hanë gjellarat e tjera. No. Dhe pam që sushin nuk duhet ngrë shpejt, se bukosesh, nuk jo viz do të pasen. Po, ta thash, gjitha i hapo këto tradicionalet, ato si mësojmë i fëmiri. Ha. Në fëmiri, këto gjërat e tokës ka qenë shumë të shumëta. Si po të kalojnë ditët, më ke thënë javë më pashë, po bësh gati për diplomimin e fakultetit të dytë, cili është arkitektura, se të shikues ka përfunduar më edhe pikturë. Po. Si po shkon? Mbas këtë vit bëj 10 vjet që kam mbaruar shkollën. Wow, urime. Dhe, ka pas obligime. Dhe në këto 10 vjet jam përpjekur t'ia dal vet për ta mbyll diplomën, çik sot, çik nesër. Por në këto 10 vjet jam bërë dhe me 3 fëmijë. Po, ta shvinë kejtë familja, kur diplomën, o, babi, hedhi kapelën. Hedhi kapelën. Edhe kisha bërë një parashikim kur i hyra fakultetit dytë, që në 2009-ën thash që unë besoj dhe e marr diplomën kur fëmija e parë jetë klas parë. Ha. Nuk ja dole dot. Fëmija e parë është klas 3. Hajde për hajër. Shpresoj. Po jam afruar. Edhe ka do angazhime pafund sepse mua m'pëlqen të bëj shumë gjëra. Edhe kur ke që të bësh shumë gjëra, pastaj duhet të marrësh përgjegjësinë që ti je i pranishëm ke shumë gjëra që bën, duhet të bësh dhe babin, duhet të bësh dhe burrin, duhet të bësh dhe artistin, duhet të bësh edhe fëmijën e dy prindërve. Mm. Pra koha ka treguar kohët e fundit që ke gjithmonë më pak njerëz që janë gatshëm të mbështesin, të ndihmojnë, sepse ka një gjë që kjo kohë po tregon që 80% e shqiptarëve janë debele. Mm. Nuk punojnë. Dhe okay. Ky 20% që mba dhe 80% që tjetër. Me punë, me mund, me kohë, me gjitha. Mm. Edhe për ata që janë workaholic si puna ime, edhe si puna jote. Faleminderit. Edhe si puna çuna. Po valla, ta s'flen kur. Edhe është e vështirë, por në fund ditës klasia që merr është shumë e bukur. E vërtet. Thash më herët, ti ende ke shumë sheqer edhe për çato i haladi si në ekran, diçka se kur harxhohet sheqeri rrin te shtëpia, a kupton? Kështu që falenderoj publikun që janë me ne, janë me ty. Shumë faleminderit. Edhe po ju mungon valla publikut. Kemi ne shumë pyetje që do t'i lexojmë më vonë, më intereson kur do të kemi në ndonjë projekt ndoshta film. Bek, kisha pas shef, s'është se skeçim pjesë e filmit më herët. Por kam dy skenare filmash që i kam bërë vetë, për cilët po pres një moment të duhur, së njëherë duhet vijë ai momenti i duhur. Okay. Dhe kur vjen ai momenti duhet të lësh disa gjëra pa bërë që të merresh me diçka të tillë. Zhani këtyre skenarëve është? Është një është komedi. Okay. Tjetra është tragjikomedi. Opa. Dhe okay. Kjo tragjikomedia flet për periudhën e komunizmit në Shqipëri. Mm. Sepse neve na kanë ngelur ato filmat e vjetër, okay, ku ka propagandë pafund, por ka dhe gjëra të bukura, puna është me tregu si ka qenë vërtet jeta aty. Pra brezit të ri të shërbim edhe atë si e kanë jetuar prindrit tan ose gjyshrit tan periudhën e komunizmit. 100% çu ka qenë. Ja. Edhe ka histori pafund të jetuara. 2000 cilin vit kera me po këtë film? Atë lumë goja. Po të bëj një parashikim, prap do të dali që nga koha. Fia ka dalë flosën e. Me 2 vjetë largësi, po shpresoj ti mbyll brënda këti i dhidi qaj, dhe të deri 2030-ën. 2030-ën? Deri 2030-ën, shpresoj. Okej. Okay. Janë edhe 6 vjetë. Hmm. Nuk janë shumë. Si janë shumë, po ikin. Shumë shpejt. Ne kemi ofër
ne në verë, bëjmë tre vjetë që si jemi pa. Ja. A jemi plak? Ja. As ti s'mu duke. Ja, jes bukurullet. Shumë mirë. A, faleminderit, Lali. Hajtë ndalemi të kjo, Lali. Më bërë shumë përshtypje. Dy gjana shikues me kam bërë përshtypje të i Florianit. Që të drejtojt, Lali, edhe që shkruan me ëja. Po. Hajtë tash. Boni përshtypje kjo. Më shumë ëja, se sa Lali, po hajtë të klali. Lali më ka ngellë që i vogël, se po gjithë familja dhe fisim të rasin Loli. Okay. Pra, në Shqipëri të gjithë u gjisim nga një nofkë, nuk të rasim asë njerë në emër. Je Qorja, je Tuqi, je Poqi, je Ququ. Mua më thrisin Loli, Loli, Loli. Okay. Edhe unë i thëhe, për jemë Loli, kam gjithë këtë emër, thrisin Loli. Mirë Lali, mirë Lali, dhe da vem, si të dushti. Lali, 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 dhe shumë prej kushurive Lali, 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 dhe është një mënyrë të folurit kjo që e ka pothuajse Shqipëria mesme. Përkthelse. Përkthelse, po. Përkthelse. Lali është ai vllai i vogël, po dhe vllai i madh, pra. Ah, okay. Ose motra e vogël, motra e madhe. Ah, nice. Pra, kur them ty Lalit kam si motër, domethënë. Si gjan kështu, a vetë. Kam gjan. Po ejat, bëri përshtypje. Ke marr alfabetin direkt e shtyp apo do ta prekës presësh të më jo, të bëj ja. E ishte shumë e bezdishme aty që e mban en shtyp, por shumë deri ke ajo në fund. Ça bën atë? Desa më tha i shok që mund të bëhet, kishte një opsion celular që e bën direkt dhe del dhe ëja dhe ç-ja. Thashë qysh po përconi dhe isha ky apo din me ëja. Jo, okay. Sportoj fare, po e keqja është kur shkruan me e ose me c në vend të ç-s. Fakt duhet ta lexosh dy herë fjalën sa mund të marrë kuptim tjetër. E vërtet. Kurse kur e bën me ë, ne shqiptarë kemi atë gërmën e mburrëm, kemi 36 gërma, kur shkruajmë shkruajmë me 32. Edhe Tirana, edhe Prishtina shumë e ngarkuar me komunikacion, edhe kom pas fatit se dihet rikoshet ke emision prej 2006-s, nga 2006-a ky emision i radios. Edhe e kemi tash edhe në njërin prej radiove Club FM-it në Prishtinë që e dëgjojmë. Disa herë kom qëllu në komunikacion, jam shkrit ju kesh, edhe jam knaq, edhe po e mboni shumë edhe ajo pjesa hyrsa, ajo jingla na i thojna, ato e keni fantastike. Ma kujto pak që është, kështë së më kujto që tash, po e keni shumë interesant. Fillon këshu me një rewind disk, edhe fillojnë ishë kryeministri, çfarë po bëjmë ne tani, Sali Berisha, edhe mua po vetëm koka, e fillon si supermarket, pra ne jemi produkte supermarkete, Flori, pëp, Indri, pëp, Egi, pëp, edhe është shumë dinamike, shumë zhumë. Po shumë, shumë pëlqena, e po du me tonë që dhe njerëzit që nuk jo në disponim, adhe kur ju dëgjojnë, adhe në drejqet dita, që është po shkon? Po shkon shumë mirë. Sa herë një javë? Është vetëm një herë një javë. Vetëm një herë në javë. Është live, ditën e bukur, edhe mua më bëtë shumë qefi që tashmë të dëgjohemi edhe në Prishtinë, edhe gjithmonë çdo javë i përshëndesim motrat dhe vëllezërit tanë në Prishtinë që na dëgjojnë, në Radio në Club FM-it, edhe është deri transmetimi të dielën, pas orës 22. Shkon shumë mirë, ne aty kënaqemi shumë, ndihet ajo kimia që ne kënaqemi. Shumë, ekstra. Dhe kur kënaqemi ne, imagjino sa kënaqen dhe njerëzit. Janë pafund që na falenderojnë, na shkruajnë nga Amerika. Edhe tallemi ndonjëherë me ata të Amerikës, i themi, hajde ju ora 6 të mëngjesit, çorri. Çorri tani se fillon rikosheti. Nga Norvegjia, Suedia, nga Nikaragua na kanë çuar mesazh. Wow. Nuk e kanë besuar, hyrën në Google, pashë prefiksin e Nikaraguas, ishte një shqiptar nga Nikaragua që na dëgjonte. Nga Kina, nga Kili, nga Doha, Katari, nga nuk di, nga gjithë bota. Edhe kur e bën, kur jetë aty, e kupton sa e vogël është bërë bota sot fal teknologjisë. Ke shtuar role nga këto 3 vitet e fundit, ka ndonjë rol ekstra? Kam bër role të reja, kam bër disa analistë, kam bër njërin që quhet Teodor Tedera. Teodor Tedera, po. Teodori Tedera, ka e fort kjo shumë. Teodor ka emrin, Tedera është Tedera. Teodor Tedera është një njeri që punon kështu, ku ta gjeni punë në për ministri, në për drejtorira, kështu. Mjafton që të marrë atë rrogën në fund muajt, të bëjë që a i thot shefi, edhe vdes, po maro fare të hajt dash, bish dashi. Hajt dhe për hajt. Edhe shu, të alo, mështë një një të ndërë një njëra, jo. Më falni se më si mërë në rrët, po është të atëgjëm se kom një shqetsim. Ongra i dash, po ongra me gjithë brina. Në shi, është problem në gjoja, si do i kinesë në punë, jo për gjokë.
është gjithë kohës kështu dhe më shumë. Goksiva. Edhe i thonë ata, po mirë, qa punë e bënë ke ministria? Po ku di gjallë, qa punë e bëjtë, mojë ma të rongën në fund mujtë, në tim rahat, a monë më në një rahat. Po ku jetë ashtë, po ku di gjallë, ku jam të shina, mori ministri, thamë, në shkojnë filan venë, edhe jeri aty me ke ministri. Ky është një personajët që... që është i ri. Para 2 viteve, mbi 2 vite, kur kemi bërë intervistën e fundit, kur të kam bërë pyetjen se cilë është roli më i vështirë që ti bën, ti ke thënë Sali Berisha. Po e bën ende në radio? E bën në radio edhe pse më pak, për shkak të gjendjes që e ka qytetar. Gjërat që po kalojnë tash. Është vërtet. Gjendja sikur po përfitojmë nga këto gjëra. Bravo, pse sa çfarë je shumë human, je shumë karakter, unë vlerësoj shumë. Shumë faleminderit. Po hajde, cili ka qenë para se më vazhdo për shkak, cili ka qenë pjesa më fani në shtap, jo për ty, sepse ti ai servili i popullit, atë që ti i kënaq ata të tjerë, që ndoshta ti vetë nuk kënaqesh çat sa ata të tjerat, që të kanë thënë këtë pjesë të Sali Berishës që e ke bërë këto e ki kapak. Po ka qenë pjesa kur i kryeministri u drejtua deputetëve në parlament dhe i tha: "O budalli, jam Sali Berisha. O budalli." Edhe ka qenë një tre javësh që e bëm fuqishëm të o budalli çdo moment. Dhe ndalonin njerëzit rrugës për shumë makinë, hapin xhamin, o budallej, e mërë kështë. Dhe të regonin një farë mënyrë që kishin gjuar emisionin. Po me Armendi, si t'ka ejtë? E pas e kap. E kam kap. Pa tjetër. Edhe me Armendin e kemi shtuar këtë tre vjeçarin e fundit. A po e di? Ka ejtë mirë? Po zemër ka hec, jam inspiru nga kjo klima e Prishtinës. Ha, i korb, ha, edhe kështë gjithë kohës, duke gjithë nota këja të fjallë. Cili rol më pak të njëtë, të njëtë, që thone ju? Nuk ka në një që së njëtë. Po popullin e njëtë shumë. Shiko, çdo rol ka vështirësi të veta. Ka disa zëra, për shembull ky zëri Teodor Tederës, ky ma ngrit fytyn aq keq, sa që duhet bëj një 7 minutë pushim pastaj në emision që ta marr zërin prap për të bërë një diçka tjetër. Po thjesht ndonjëherë nuk je i frymzuar mjaftueshëm për një personazh ose ngjan sikur ai brenda te vjen thotë s'kam çfarë t'rregoj sot. Domethënë ma le pushim sot. Po Kolën, ku i kemi Kolën? Kolën, e kej Kolën. Na ka marrë roli për Kolën. Do bëjmë brenda këtyre javëve, do bëjmë ca video me Kolën. A do vesh me Kolën? Na mungon Kola. Edhe mu, po. Kola është, si të thush, si ato letrat e Bigjozit, që kur e këthen kokë poshi, është janë ato me figura, nga një anë jam unë, nga një anë është Kola. Është i personal që publiku e dojë është mase shumë. Mendoj që ja kam dalë sepse Kola nuk ka bërë asnjëherë atë tipin pragmatist që të kapim këto lekët, bëjmë një vjedhje, bëjmë kështu, bëjmë një pislli. Edhe pse është gjithmonë i kputur ekonomikisht, asnjëherë nuk e ka tradhtuar dinjitetin e vet. S'është korruptuar për 5 euro. S'është korruptuar, prasi, jo. Edhe për shumë më të mëdha. Ban mend para 2 viteve, ç'është mi thon? Kol, kolagen, kolesterol, po. E pa të ndjerë shumë bukur, ha? Me gjitha... Edhe duhet me hapë fjallorin tashi. Po, dhe... Qenë gjithë fjallet me kol, që fillojnë me kol. E pa të e bo shumë bukur. Kol, kolagen, kolesterol... Po, kolaudim... Oj, okej, okay. A që ko mu? Kolateral... Kolateral, bravo! Hajde, hajde! Duhet me hapë fjallorin për këtë. Po, dhe... Ama bukur e pa të ndjerë. Para se me vazhdu, këtu nga... Ciao Berto, ke qka do që do të blesh në të ardhmen. Këtu kemi dy vouchera, një ke nga Ciao Berto, pra këtu ku jemi ullë, është gjithçka edhe vendi është made in Kosova. Ke edhe kuzhinat, edhe kuzhinën që ishim të kuzhina, po. Është made Shqip, kuq e zi. Dhe kemi frankën me teknikën më të mirë që ke këtu. Për ndryshe, transportin të abin në Shqipëri, në adresë, ku dhe që je, e ke 0 euro. Dhe ke këtë zbitë, këtë e ke dhuruat nga Ciao Berto. Shumë falim. Nga bashkimi e vlerimi që i përshëndesim. Shumë falim diri. Do të blesh diçka dhe do të qosh, me zbitë dhe do të qosh në adresën të ndë Shqipë. Po s'me blesh. Shqipë. E tash, kanë ardhë shumë pytja. Ekstrem, po thonë pytja. Kur nuk më ka ndodhë, së në kom tradit me i pshef pytjen pasja stokut. Në shkjo tradit dhe kemi rubrikën Publiku Pyet.
asnjëherë dora jem, kom shky letra, s'disha me shkru, do me thonë, se kone e fundit ketë me susta, dhe ketë me të shtypur, do me thonë, jo me stilo laps, po, qa me bu, e meritan. Flor je Flori, kam thonë plot që je Flori. O sa bëjke shumë komplimenta, se s'kuqemi përse. Ja, ja, është realitet. Hajta shpi pak uj, se kemi shumë pytje, se do të përgjigjesh. Shish se alca e marrjes në pyetje. Po, dhe pyetja e parë që më ka pëlqyer shumë, e me që pyetja e parë, e kam radhici të parën. Pse nuk mban një stand-up special? Ja. Jam duke punuar për gjetur një sallë, sepse stand-upin e kam gati. Kam 2 vjet që e hape për ditësoj me gjëra të reja që ndodhin. Po për atë sallën dyshe bo me rota? Jo, salla është problem. Në Tiranë është çik problem salla. Ka ngelur vetëm 2 salla teatri, gjithë ai qytet, 1 milion banor, ka vetëm 2 salla teatri. Edhe ka një trup të madh aktorësh, regjizorësh, skenaristësh, skenografësh, kostumografësh që enden dhe presin kur të bie radha për të 2 salla. Kështu që kjo ka qenë problemi, tash po duke se po gjejmë një xhep. Hajde për hajr. Që ju shumë faleminderit. E pa marrë rotat mos i haro? Jo, jo. Me bërë qytet në për Kosovë, a? Pa tjetër, a ishtë qëllimi, a ishtë qëllimi. Qa të thash me rota? Pse është kaq ma gjepsës, pse kaq i talentuar, të privilegjuar që po e tëmë në pokën e ti? A do të rikthehet përsëri në Portokalli ose në ndonjë emision tjetër humorit, sepse po i mungon humorit shqiptar shumë? Po përpiqem që mos t'i mungoj në përmjet celularit, po. Të paktën. Është një përpjekje që herët ose vonë dhe bëjmë të gjithë, sepse gjithmonë e më shumë televizionet për bërë më të vegjel, gjithmonë e më shumë ata që janë brënda televizionet për bërë më të mëdhej. Kështu që do vi një ditë që do shkëputet, do kryojnë se cili sot mund të më shosh nga Instagrami, nga YouTube-i, edhe është paka shumë njësoj si që më shije dikur. Po, po edhe në ekran, do shme dole ekran. Jo krejt rinë Instagram. Nuk e dija është më e njëjtë magjia ekranit si dikur. Sepse nuk e ka ma të vlerë kur në televizion mund dali kushdo. Dikur dilin ata që ishin, kishin diçka më shumë se dikush tjetër. Sot kushdo mund dali aty, kushdo mund të gjykoj, tjerë më ratë. Pajtohëm. Si e vlerëson humorin në Kosovë dhe ku është dallimin me atë të Shqipërisë? Ne kemi dallime në humor, të cilat pjesërisht përputhen, por Kosova ka pasur fatin që nëpërmjet digitalit ose platformave të tjera ta ndjeki më shumë humorin e Shqipërisë se ç'kemi pasur ne në Shqipëri. Vërtet. Dhe kjo është diçka e gabuar, sepse këtu ndiqen pothuajse të gjitha televizionet shqiptare, ndërkohë në Shqipëri shumë pak televizione shqiptare të Kosovës ndiqen. Dhe nëse duam të bëjmë bashkimin, duhet të shihen kudo. E vërtet. Cila është kritika më e madhe për artin në Shqipëri dhe Kosovë? Gjëra që bëhen shpejt, thjesht. Pa brum. Pa përmbajtje. Pa shije. Nuk mund t'i shesër si diçka e bukur, dhe këto do i seleksionoj koha. E vërtet. Do kaloj farë kohë, do thot, koha do thot që kjo gjë nuk bën. Mirë po ka ikur e koha, ti s'kthesh dhe kur bratë. E vërtet. Kjo më ka duke interesant, zdisha me shkru, po e shkruva, ndoshta sepse për mu mund jetë e panjohur, na thua ndë një humor burgu. Humor burgu? Ha. Se kuptova. Humor burgu. Në Shqipëri ne e përdorim të humor burgu, kur dikush bën humor dhe s'bën me qesh. Aha. Humor okay. Burgu, la shkrivet, humor burgu. Pra e themi dikujt kur duam t'i themi që nuk bëri humor. Po, ajo që kam vërë kot e fundit është që në rrjetet sociale njerëzit janë bërë gjithë eksperta. E ke vërë sa ekspert kemi ne? Ti po, ruaj sa mesazhe ti marrone. Domethën dhe kanë një guxim të lahtarshëm. Po. Domethën unë nuk njoh njerëj që do në një sallë operacioni ku doktori është duke operuar, thyej thot, pse më kështu operohet, që aje tuk e bëmë, e, u. Po këta njërës e gjithë guximin, edhe pse nuk e kanë të njëti profesion, të hynë ke faqa ime, ke faqa jote, ke faqa shumë njërës që bëjmë një punë që jo të gjithë arrin të bëjmë, edhe marim e guxim të pa pare dhe të tregojnë ty se si bëhet puna, të tregojnë ty që nuk është kjo cilësia, ndërko vetë s'kam bëha si gjo, t'ilë. Kështu që ky është humori burgut. Okay. Të lutem kur do dalësh prapë në emisionin humorit se na zbukuron jetën me të qeshura. Shumë faleminderit. Te e the më herët,
Instagram, Florian Bina, e knaqeni, kone fundit. Kam dhe kanal YouTube, të ashtë që i kasi ka 1900 dik. Apo are shumë mirë pas ke shku, unë me nëzi i bona gati 6000 për 2 vjetë, po shkon shumë ka dole puna e subscribers. Sepse YouTube do që ti të rish të punosh për YouTube. Mm. Po, ne nuk kemi qëtë punet për YouTube. Edhe që është faqja e YouTube-it na tregon tani. Florian Bina. Subscribe. Florian. Florian. Pa gjith, i. Për gjithë grekët Jani. Po. Cili është roli më i veçantë që ke lozur ndonjëherë? Një nga më të veçantët ka qenë ai etim antropologu që fliste për gjuhën shqipe, zbërthimin e gjuhës shqipe, gjetjen e fjalëve, gjërave mahnitse tek gjuha. Hyra si loj ke kjo gjë para shumë vitesh dhe do t'i thellosh, tash i thellosh, thellosh, çdo fjalë rrihet zbërthën, rrihet zbërthën. Ky ka qenë nga, edhe nga më të vështirat, sepse ti duhet edhe të shpjegosh, bësh dhe për të qeshur. Van me ndiçka një copë? Ka aq shumë fjalë që kam thënë aty që nuk më kujtohen. Anë. Nuk më kujtohen dhe një fiksë. Ska lidhje. Ok, ti edhe fotograf, ti pëllë shumë bota e igrë, zot që ti ke te për qef, loj loj zogu ne ke zbulu e ke ustu e ke bu kilometra, cili ka qenë vendi ma i largë që ke shku ma aparatën të? Afrika. Afrika, ka qenë diri në Afrikë, një zog të vogël me na e nëzirë, po sa bukur i fotografon dhe ka arë një pytje. Po. Kur lindi pasioni për fotografin, cila është fotoja më e veçantë e bukur që ke bërë nga bota e igrë? Unë kur isha i vogël, flasë 5 vjeç. Mm. Shija me gjyshen dhe me gjyshin dokumentarët e kafshëve në Afrikë. Mm. Shikoja leopardin, qitën, se si merte pozicionin, si sule, hante zebrën, se si rrinin mes... Rrinin gjitha ta grabiqarë dhe gjitha ta... Krokodili, mandeli... Gjitha i gjahë, rrinin aty bashkë me njëri tjetërin dhe një moment tak, njiste shkëndia, fillon dhe lufta, dikush do vdiste, dikush do ushje. Dhe gjithmonë, i shija dhe thoja, po ata që i filmojnë këta, si e bëjnë këta, si e rinë me skafshve ata. Mm. Edhe që i vogël e kam dashur të jem diku aty në Afrikë, edhe ti filmoj këto kafsh. Dhe fati donte, në i herë ca gjera ti kujton se i lë ke syrtari i ke mbyllur, po e syrtari hapet vet, dal nga dal. Mm. Dhe fati donte që vjet, par vjet kisha përvojnë e parë, në Kenya, 7 ditë, dhe ishte aq e bukur, aq pa gjepse. Dhe ishte një zbritje me këmbë në tokë, themelet e jetës, sa që të zgjidhen të gjithë nyjet që kanë kokë për shumë gjëra. Fillon e kupton për çfarë ke vlet që je mundu, për çfarë ke vlet. Për kë do vërtet, kë s'do vërtet. Mm. Lista atyre njerëzve që ti njeh, merr bëhet një hit parade. Të vendoset kush është i pari, dyti, treti, katërt, pesë dhe ti e kupton që disa njerëz do t'i kushtosh shërbëtsi edhe kohë. Edhe përveç kësaj mahnitja se si në 5-6 gram që është një zog i vogël, ka aq shumë perfeksione, ka aq shumë detaje të bukura, ka ngjyra. Nuk di, domethënë. Edhe kjo ka qenë, pra është një ëndër fëmijërie e bërë realitet. Cila është fotografia më veçantë që ke shkrim nga bota e egër? Tek atje se ndonjë herë është çështje fati. Okay. Fotografi më jetës së egër është çështje fati, le nuk është se i shkojmë aty zogut që po rri dhe ai na shef ne, "Oh Floro, ti ardh, ta bëj foto po mola le boja i foto." Edhe ne duhet të rrim shumë larg në mënyrë që edhe mos ti bezdisim. Duhet të flasim shumë qet. Që prapë mos t'i shqetësojmë, sidomos kur janë periudhë shiftimi, dhe këtë gjëna kanë mësuar njerëzit atje në Afrikë që kanë një respekt jashtë zakonshëm. Ata ishin pa shkollë, por thonin që ne nuk i ngacmojmë kafshët, thonin sepse ato kanë qenë këtu para nesh. Ne jemi falenderues sepse ata na lënë mundësinë që ne të ham nga toka ku ata më përpara kanë jetuar. Wow. Të ham frutat e tyre etj. Me radhë. Dhe kishin një lloj marrëdhënie që ti nuk e gjen më. Qysh janë dieti atje? Kjo për të thash, është një lloj kullimi. Kjo përsi shku kullon ajo gjëja e veshur trash që është kjo, këto shpiket e qytetrimit edhe ti ishe që njerëzit atje janë të lumtur edhe pse s'kan asgjë. Sepse ndoshta të kesh gjithçka, nuk është gjithçka. Ne gjithmonë jemi të pakënaqshëm. Po fillojnë nga vetja. Kjo është, e ke parë për shkak që ka këta njerëzit që kanë makina 500.000 euro makinë, për shkak edhe shef. Është i pakënaqur. Pa çehre. Ose merr 2 milionë euro shtëpi ai dhe
rikshun shtëpi. Pra, nuk janë këto gjëra që kanë bën këtë. Është koha që kalon me njëri tjetrin, koha që japim njëri tjetrit. Kënaqësi që je këtu prapë po them. Faleminderit, respekt. S'kam pyetje, vetëm se është mrekulli, faleminderit që ekziston bashkë me artin e ti. Këto shkojnë bashkë, ti dhe arti, nuk don. A do të bëhet ndonjë ditë në Shqipëri e madhe, Flor? Unë mendoj që duhet fillojmë një nga gjërat e vogla. Dhe ka aq shumë gjëra të vogla, se ne shohim gjithmonë këto gjërat e mëdha, po ato gjërat e mëdha janë përbërë nga shumë gjëra të vogla. Duhet fillojmë me gjërat e vogla të tipit. Kur vim në Kosovë, duhet të merrem edhe euro dhe lek. Do ishte një gjë shumë e mirë. Sepse... Ose me hek lekun këtë, be? Ha? Me hek lekun këtë. Me kalu në euro. Me euro, ma mirë. Po pse lekun e kemi, Toni? Po, se euro, po, euro kanë gjithë. Ma lirë, lek kemi ma lirë dhe, ma lirë. Ma lirë. Duhet filloj me gjërat vogla. Duhet filloj me faktin që ku kalem kufirin, mos ndrojmë rrjetin e telefonisë. Pra, kitat rrjetet punojnë si në Shqipëri, si në Kosovë. Po, po më pëlqen. Mund filloj me njësimin e librave, me njësimin e librave shkollorë. Unë filloj me shumë gjërat vogla, po pak e nga pak, dhe po su bën këto gjërat vogla, është kot përpjekje për të bërë gjërat e mëdha. Qa është, bashkë më pëlqen. Pse nuk e postojnë emisionin Ricochet në Spotify? Nuk e postojmë, sepse ne përdorim shumë këngë gjatë emisionit, shumë efekte e tjera me radhë. Pim, pim, dhe... Po, thuaj je Bob. Kush është Bobi? Thuaj je Bob? Thuaj je Bob. Ha, Bob, frendi. Bob është kë... Bob. A, je person i rënd, ato? E mbush. A. E mbush vëllin. A, ke Bob, mirë se na erdhe. Ke mbush. Ka qenë ai fëmi për fëmi, Bob, ndërtuesi. Jo. Ka qenë një kukull me plastelin, ishte Bobi që ndërtonte kështu. A, okay. Nëse programi politik ku je bër pjesë, devion ose bën kompromis me partitë e mëdha, a do të hiqë dorë? Po patjetër. Dhe nuk është program politik, është ne jemi një organizatë që i kërkojmë. Pra jemi bërë bashkë për të krijuar një organizatë që të kemi më shumë peshë specifike për të kërkuar qeverisë, cila do qoftë ajo, që nëse do që ky vend të ndryshojë vërtet për mirë, duhet ndryshojë disa rregulla loje. Kjo është ajo që kemi bërë. A po keni sukses ajo? Po deri tani po, njerëzit duan ndryshim. Ajo që kemi parë... me Valbonën. Me? Me Valbonën. Valbona vazhdon të vazhdon të jenë ato hecet në lum. Krenohet Austria, Zvicra për lumejt e tja me radhë, ne e kemi aty dhe... U haru, ngeli, dështoj Valbona. Jo se dështoj, por duhet përpjekje nga të gjithë. Ne shpesh këta e... E ke ngritë zonin shumë, jeni marë shumë, keni ardhë dhe drinë Kosovë, media, shmedia u bëhe madhe dhe... Janë në momentin ku njerëzit përpiqen të thyen disa ekuilibra që janë dashur miliona vite për të bërë. Ati lumi, dhe çdo lumi janë dashur miliona vite për të arritur aty. Ne vim në vëmca tuba, vëmca betone, etj. Me radhë, mendojmë që çdo gjë do vazhdojë si përpara, kjo është një hipokrizi e jashtëzakonshme. Thjesht është një legjendë gjallë. Grazie. Dini italisht? Po. Po, si. Grazie tante a tutti coloro che ci hanno mandato questi messaggi, è veramente piacevole sentirvi che avete scritto queste cose carine per me. Faleminderit. A mendon dhe një herë që ta lësh Shqipërinë dhe të jetoj në një vend tjetër të Evropës? E kam menduar, por kudo që të shkojmë në botë, do kemi ca gjëra që nuk i kemi këtu, por s'do kemi ca gjëra që i kemi këtu. Atëherë pas kam të shku. Kështu që dhe kudo të shkosh në botë, në moment që shef hartën, direkt sytë do të shkojmë ke këto dy pikat. Ndryshe o speci këto e djathi, këto është ndryshe. Speci kaqat, që s'është më spec. Si të mbijetoj një artist në Shqipëri? Vetëm duke ndërtuar të ardhmen e ti me themelet vërteta jo të gënjeshtër ta. Okej. Okay. Përshëndetje nga Anglia, e kam shikuar shumë portokallin dhe jenë dhe artistët më të mirë. Faleminderit. Do të doja të takoja live, ta kem një foto me një artist të tillë, si kur tishi njerëzit, e drejtë si ti, Florian, që je si një Flori. Po, po, po. Bërë mjë që i hodhe hurdhë. Që mos ta marri si ishë. E bëjë shaka, po. Shumë faleminderit për këto fjallë të bukra. Përfunduam pyetjet nga publikun. Përfunduam. Por kemi edhe pak pyetje. Yes. Pe pak ujë. Ska ujë është jetë?
Unë që dite me njerëzit, unë kam shumë në rreth, që pinë shumë pak ujë. Unë ndështë taj e hargjoj një shisha e gjysë të vogël, kështu, halas ka pi ujë, thëmë, për mërë ujë. Po jo, mirë jam faleminderit. Po si e tojnë që të dehidraton? Nuk e di, nuk e di. Do shta ku shojtë darkë e shpi, që nuk e di, gjithë ujë ditës. Kur të kryet emisione, do të, kome ti dhonë, do të të japë 3-4-5 kanoqe, edhe kur të nisësh nesër në Tiranë. Gjë, pra dhe jatë frive. Ok, edhe fmive, edhe në makinë, edhe kime vrejtë, sepse edhe ujë ka shije. E kjo ujë ka një super shije. E di që edhe në Shqipni ka lojt ndryshmet ujve, po kur ta pinë edhe kanaqen e dytë e tretë, kime po, kime më lype t'i që me postë, më thënë. Në përgjithsi ka lojt ndryshme shishesh. E vërtet. Në... A, po, mirë dhe. Se, thonë për shumë, filan fabrik, prodhonë ujë, e kështu, ja, prodhonë shishe. Edhe zgjidhja me aluminë është shumë e mirë, edhe se e mban më mirë ujin, po edhe mbi gjitha që mbron natyrën. Po më intereson puna e pikturës, sepse ke të kry me pikturën. Ke kohë? Të hedhësh në gjyra? Kam kohë më shumë se ç'kisha ku isha në portokalli. Okej, okay, super. Edhe kam filluar të krijoj një grup punësh për të cilat shpresoj që vitin tjetër të hap dhe një ekspozitë. Mm-hmm. Edhe bëj diku ke 3-4 piktura në vit, jo më shumë. Çfarë arti krijon ti? Në përgjithësi më pëlqen karikatura, jo. Karikatura, ja, karikatura. Si karikatura, okay. Më pëlqen shumë portreti njerëzve, mm-hmm, edhe peizazhet. Cilin personazh më të famshëm e ke bë karikaturë? Ka qen ish ambasadori gjerman në Shqipëri, mm-hmm, i cili pastaj u bë ambasadori i SBE-s. Okej. Okay. Edhe karikatura që kam bërë aty ka qenë që ky ishte si dirigjent. Edhe Sali Berisha ishte me çifteli që luante pjesë, domethënë ai luante dirigjonte pjesën Demokracia. Ky ambasadori Sali Berisha kishte një pjesë vetëm që thotë Mrekullia e iPadit, se bëhej fjalë për vitin 2009, kur qeveria tërshme tha në çdo shkollë do të çojmë tableta, s'do ketë për libra, iPadi etj. Dhe Edi Rama kishte një tavalot me ngjyra që kishte bërë si kitar dhe ai luante pjesën e vet që ishte hapni kutit. Pra ishte një situatë politike ku Europa i thonte kshu bëhet demokracia, këta ishte secili në instrumentin e vet, mënyrën e vet. Ky ka qenë personi më i famshëm. Para një muaji bëra dhurat një miku tim që jetonte në Prishtinë, zviceran, që punonte në ambasadën zviceranë, bëra dhe atij një karikaturë, një fotograf. Ai la futi ke kjo vallja e shpendëve. E jetës Eger, edhe Lorenzo. Edhe tani e ka marrë atë pikturën dhe e ka quar në Arabinë Saudite, se atje e kanë quar me detyrë. Kështu që paka shumë janë, kam në Amerikë që kanë shkuar punë të mirë. Super! A je i shtrajt? Unë ato që bëj, o i dhuroj, o i mbaj për vete. Sepse duke bërë kaq pak piktura, ti shesësh, dhe më thënë, është më katë. Po dhe ti dhurosh është më katë. Po, po, kur është një person për shumë... Special, special. I veçan. Qashtu. Edhe pse të rrethi o ngushtu e për shkon t'ju ngushtu. Filon e ngushtu o rrethi. Okej. Okay. Shikusit ton edhe krejt mojnë men, prej fillimit të mbajnë men me rolin e Edi Ramës. Po me intereson, e ke gjallë atë rol? Apo e ke fut në sirtar? E, kam fut për momentin sirtar. E ke fut në sirtar. Sepse gjarët politike që pëndodhin kanë ndryshuar shumë sa që i personaj të ndryshon po ndryshon shumë shpesh, plus që nuk prodhon më brumë për të bërë për të bërë disa si mito ose disa bukë humoristike me atë që bërë. Kështu që e vetëm mënyrë është që të sajosh, të trillosh, por që pa pasur, komedia ka të bukur që ka të vërteta therse brenda. Okay. Edhe për momentin e kam lënë kështu si në pauzë, të shohim se kur të filloj fushata zgjedhore do zgjohen gjithë të personazhit. Po. E dimni, atë dimni është i gatër na flajnë dimni, të ande, vjen pramera, krejt vallë. Po, arrit edhe këta flën, pastaj. Me pyetjet e mia përfundova, por i kam një 2-3 pyetje që ja u bëj kështu musafirëve. Po, janë këto pak më personale. Po. Do të pështetesh pak. Ha. Pështet pak. Ja. Isha nalte trastia. E falë trastin, Flore? Kur nuk e bën, nuk e fal. Kështu që gjithë ata që thonë se e falim e kështu,
Doshta, mendimi mund të jetë i gabuar, por që doshta bën dhe vet. Por që qofse e bën, shkon dhe e bën, duhet mendosh edhe që ta lejosh, se ta bën dhe tjerët pastaj, si që lejon vetes. Dhe nuk ka gjë më të bukur se personin që ke në shtëpi ta respektosh në 100% të tërësisë së saj. Dhe kjo e bën dhe marrëdhënien më të bukur, por mbi të gjitha shuan dhe ato pyetjet që mund të kenë njerëzit që atë që s'kam shtëpi ta kërkoj diku tjetër, si puna e Adheut. Asnjëherë nuk e ken 100% gjërave që do. Këtu asnjëherë s'ke bërë pas 100% gjërave ku do të shkosh nëpër botë. Kështu që 100% që ideal nuk ekziston, por ekziston një shumicë përqindesh tek partneri që zgjedh në jetë. Kështu që se disa sa gjatë fole, po. Sa lidhje, taman. Kush të imbush sytë me lotë? Kush të përlotë? Kush të mërzitë kura me ndonë të emocionë? Shiko, lotët, janë dhe lotë gëzimi. Janë. Edhe unë kur shohë sa shpejt po rritën fëmijët, edhe më vjen në njëherë kej se nuk i ngrejt do të ashtu si që ngrejt dikur që i hipja të dy, në kra, në rritur shumë. Edhe po përpiqem të t'i shijoj sa më shumë, tash që janë vegjël, se kur të rriten, pastaj ashtu siç edhe ne, duan pavarësinë e tyre, do krijojnë shtratin e tyre në jetë. Dhe më vjen mirë që kam bërë aq shumë foto dhe video të atyre ditë pas dite, vend pas vendi, saqë në disa momente i kam bërë dhe video, janë si videoklipe jetës, sidomos këto pushime verore, saqë jam i lumtur që edhe kur mos jem një ditë ata të kenë mundësi të shohin jetën e tyre, mos ta kenë vetëm brenda në kokë, po ta kenë të shfaqur përballë. Nëse kemi pas atë fat, kemi pas teknologjinë. Po këta që e kanë, edhe do i këshilloj çdo prind, mos bëj vetëm foto e video në celular, të lënë celular, po ti krijoj mundësinë vetes, të krijoj ca filmime sepse vërtet do na marrë mallë një ditë. Qoftë edhe për një rrugë, për një ecje në rrugë që mund të jetë diçka shumë rutinë, po të kemi mundësinë të shmallim. Na emocionove. Eto, zemrët. Faleminderit shumë. Ke bë kilometra, na erdhe nga Tirana te Shijanës. Ti e din sa shumë unë t'i vlerësoj. Unë gjithmonë t'kom thonë edhe thamë kështu ti artisti popullit, lumnaçët kemi ty. Edhe nuk kanë faj ata që kanë shkruajt këtu, po na mungon në ekran, po na mungon në ekran, po na mungon në ekran. Ti je artist me merita, me vlera, me karakter, je shumë i madh. Edhe shumë bukur e the që sot çdo kush po del në ekran. Kështu që rrin Instagram se je kanë aknoqë. Shumë faleminderit të ty, Ana, dhe ato kilometrat ngjajn si centimetra kur bëhet fjalë për ty, sepse faleminderit. Edhe pse jemi taku pak, ndihet ajo energjia. Çfarë është hera e tretë që takova? Energjia pozitive tek njerëzit pozitiv. Dhe të falenderoj edhe për fjalët e bukura që thua. Edhe do të këshilloja shumë, jo vetëm ty, për gjithë shikuesve, qoftë kanë mundësinë të bëjnë një udhtim jashtë në vende të varfëra. Dhe e kuptojnë shumë mirë se çfarë kuptimi ka vërtet jeta dhe për çfarë po luftojnë vërtet këtë jetë. Me zis po pres me shku pra, unë s'kam qenë asë një herë. Dhe... Së është e thënë vetëm në Afrikë, po ka plot vënde të varfra dhe e kupton thelbin e jetës. Ja. Thelbi jetës është jemi me njëri tjetër, të ndërtojmë kujtime, sepse ato do të tregojmë. E vërtet. Tani është koha për marketing, për reklama, për publicitet. Si të duash. Kamera është me ty. Dhe tani mund të kërkosh publicitetin si të duash ti. Po. Dhe kthehemi për sëri. Nëjse ti jo, unë e po. Ate të dashë të shkuas publicitet. Shikues, iku epizoda e parë për këtë sezona. Wow! Ti për kom pas stres. Je ju nuk e dini. I të isha shoqnis ku. Si me qenë gjirimi parë sët. E zbra e normal ti stres. So herë sot të në këto emisioni, të në këto vide. Kur ndron? Ambient. Kur ndron drita. Kur vjen diçka e re, ti nuk e din që shdela jo në ekran, ti nuk e din a kemi bo mirë, a kemi bo keqë. Falim diri të rejtëve që gjithë njeni me Klan Kosovën dhe Shijen e Anës.
Faleminderit që na klikoni, na kritikoni, na komentoni, etjere, etjere, edhe ju që na kritikoni. Herë keni me van, e herë keni pa van, po s'ka lidhje, se unë zonë për të madhe. Faleminderit, ciao Berto dhe Franke. Faleminderit që jeni me qijen e anës, faleminderit që... Faleminderit, po du mi thonë ciao Berto, që farë kuzhine, ma ka punës. Unë zdi, epizodën tjetër s'po di ako me gatu këtu, ako me dolë, ako me gatu prej këtu. Lumja une, ha? Do të me i marë me i qelë do peta, këtu me i bo do bureka edhe, ha? Sa dhani në kom, lumja une. Faleminderit Flom Flower Shop, që jep jetë emisionit, ha? S'ka pa lullet, bre. Si kuptoj, sepse ka dhe njerë që nuk i boj për shtypje lullet. Mu ma zbukurojnë ditën disponimin gjatë gjirimit, edhe na e kam bush në gjdo cep Flom Flower Shop. Faleminderit me rritur kreativitetin. Faleminderit Eurolab me produktet më të mira italiane në trega. Me nësë po presë pregadit pasta, për ndryshe kemi pasta De Cecco, super pasta italiane. Kemi pregadit disa herë, super brum. Kemi Alkaline, ujë ma i mirë vendor. Faleminderit Alkaline, më kom thonë, nëse se kom këtu Alkaline, nuk di cilin ujë tjetër e kësha pi, sepse jo mësu, thash ujë ka shije. Faleminderit Mirjet për grimin, faleminderit Under Atelier për flokët. Këto qire është koha me i fry, po i fry, a? Se dhe ashtu gati u hargjum. Faleminderit nga zemra Diaspora. Diasporën e kam në zemrë shumë. Na ndjekni, na shkruare. Faleminderit. Qa bojna na pa juve? Kur gjus bojna? Faleminderit që na ndishni. Faleminderit ti. Unë? Edhe faleminderit që më zëllë mua për ta njësu të sezë. Faleminderit që na respektove. Faleminderit për gjithë shka. Gjithë stafin, të urojë një sezon shumë bukur. Shumë faleminderit. Kure kemi njës me ty, s'ka me shku kesh, po t'kallëzaj. Po t'kallëzaj. Shpresoj shumë. Ama rikë këto, vazhdojë t'i emisionu në këthena që thash. Hajt. Dashur mi që sot nuk do gatue, sot do tresim. Edhe këto e kemi një dhurat ja. Nga Ili, ju thoni Ili, Ili Cafe. Ili. Ili. Ili, të ka dhuruar një aparat për kafën tënde të preferuar espresson, vetëm me një të shtypur dhe kafja më e mirë italiane është në trupin tënd gjigant. A sigur të zgjidhesh në gjithë punë me një të shtypur? Sigur, sigur. Shumë faleminderit, Ili. Ta gëzosh, e meriton. Ti meriton edhe aeroplan, po s'ka mundësi me dhuru një aeroplan. Nuk e përballoj ka shumë mirë. Tani do t'i fikim dritat, por unë kam të përcjell tek lifti. A, ju i thoni ashensor lift, na i thoni lift. Do ikim, lift është gjermanisht, sa e di. Vërtet? Po, shpjallë gjermane. Ashensor po, lift ke latinishtja. Ke latinishtja. Ashende, po ndoshtë. Ashende, ha, ikim. He, që am kam bo për shtypje këto patika, ndalu, ndalu t'i shumë? I ke njëros vetë? I kam bërë vetë, se e kam pas fiksim një thonë me i personalizu gjonat. Wow. Do është një gjetje shumë e mirë, edhe do doja shumë që në i kompani qoftë në Shqipëri, qoftë në Kosovë, ti bëjë dhe ti veshëm. Cila është më e rëndë në hecje? Janë të dy e njësoj. Ja, të njësoj. Ja, nuk bëjnë do të pa njëra tjetërën. Asë njëra nuk hecë do të pa njëra tjetërën. Hajde, ikim, sa bukur. Lumë që ndur. Faleminderit. Kur vi Shqipëri, do të përgatis atë sandwichin tim. Atë që ka shumë i bërë. Përna? Pa. E do më thoshe, vlenë se vlenë. Okej. Do më gjush me aluminin e... Jo, asë me herë. Unë në emision kështë të tonë, vile, a ma kisha jep kështë të menu e kisha bote shianës. Êshtë... Do ta të regoj, po të përqenë, ta kam dhuru. Imagino me na unë alë rrima, që tash. Me ngellë. Nga shënësorë. Nga problemi, i gjenë gjithmonë një vrim që të hyë ajri. Që ngellë, o? Si di, më para me lojë me ngellë lift. Ngellë do të regojmë histori. Një dhe kje. Kur jemi qënë vejgjë? Ehe. Kur jemi sonate? E si shë hargju mua beti, besa. Asi e. Si kjo intervjis, nuk e të u krytë.